Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Thot selam aleikum, na shkruan Emina nga Zvicra. Thot kam një pyetje për hoxhën. Të spit që i bëjnë pas farzit, unë i njehi, thot me gishta, nga një herë ndodhë të më ngatërohen. A prish punë nëse filloj prej fillimit prapë dhe njëherë? Se për këtë të spive, do thot pas namazit, pas farzit, bëhen të spit me gishta, si që i ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e ti. Dhe do më thonë, nëse i përzien, mund të përdor njëtë ndihmës për t'i mbajtë, do më thonë, të tretë, dhe pse di, do më thonë, gishtat, 5 gishtat që i ka ndorë njeriu, i ndonë nga 3, do më thonë, pjesët të ndama, janë 15, i ka ndonë 2 herë, janë 30, edhe mbetit edhe një gisht, do më thonë, 33 herë. Dhe kjo është mënyrë e letë, e cila, do më thonë, nuk e pa mundëson që të gabon në numrimin e tyre. Nëse nuk mund të ti manmen, mund përdor numrator, dhe më thonë, apo të spi për të aletue. Nëse, dhe më thonë, i habitet, njafton, aqë sa s'ka nevoj me përsërit, veç nëse tonë me fitu se vape ma shumë. Mirë, për nëse shpesh i ndodhë kjo që habitet, njafton ajo që e bën, edhe Allahu jesh unë të plota, përshka këtë pa aftësi së saj, që ta man sak numri në më thonë mend, edhe për ta bo 33 herë, subhanallah, 33 herë, alhamdulillah, 33 herë, Allahu akbar. Nëse i përsëritet vazhdimisht kjo huti dhe nuk ka mundësi të regulon numrin, nuk ka nevoj të përsërit. Nëse i përdor të mjetet dhe i ndihmojnë, atër mjaftohet me këtë ndihma dhe i bëhet dhe i këtë tamam dhe i plot, inshallah, ta'ala.